Për 3 ditë me radhë, Kosova u shndrua në qendër të basketbollit evropian duke organizuar 2 ngjarje madhore si FIBA Europe U14 Get Together dhe mbledhja e Komisionit për të rinjtë të FIBA Evropës, duke sjellë në vendin tonë 60 trajnerë të huaj. Tema të rëndësishme si zhvillimi afatgjat i lojtarëve, planifikimi dhe zbatimi i stërvitjeve në basketbol, aftësitë themelore individuale për U14, ndërtimi i parimeve të fazës së mbrojtjes për U14 e të tjera u diskutuan në këto 2 evente. Presidenti i FIBA Evropës, Jorge Garbajosa, vlerësoi lart bashkëpunimin e FIBA Evropës me Federatën e Basketbollit të Kosovës, duke theksuar se përfshirja e Kosovës në këtë familje është një nder i veçantë. Well, first of all, for me, and I can talk on behalf of the entire FIBA Europe board, to have Kosovo as part of our ecosystem, as part of our family, it is a true honor. Not only because we have a extremely good relationship, as the President, Mr. Feta, who is member of the FIBA Europe board also, but the level of collaboration, the level of proactivity. When you are a European federation, as we are, and you want to do many things, you need countries that collaborate with you. Drejtori ekzekutiv i FIBA Europe, Kamil Novak, e quajti FBK një mikpritëse të rregullt të ngjarjeve që organizohen nga FIBA Europe. We see the growth, we see how they are going, and Kosovo Basketball Federation became what I call a regular host of our events. Youth Eurobaskets, small countries championship and so on, and we know that not everybody can organize. If you want to organize, and if you organize regularly, that means you have a base, you have the talents, you have the people, you have volunteers, you have a structure, and structure is extremely important. So for us, working with the Kosovo Basketball Federation, it's just pure pleasure. Nga ana tjetër, kreu i Federatës së Basketbollit të Kosovës, Arben Fetahu, tha se aktivitetet që u zhvilluan janë dëshmi e përkushtimit të Federatës për zhvillimin e basketbollit tek të rinjt, si një nga prioritetet kryesore të saj. Po shpresojmë që gjitha këto aktivitetet që po i ndërmarrim të mos i shërbejnë vetëm asaj që quhet diplomaci sportive, po dhe takimet të cilin sot e kryejm këtu para disa minutash, që është i komisionit më të rëndësishëm FIBA Evropës, komisionit për trit, edhe sjellja e njerëzve këtu në Kosovë, po edhe zhvillimi i këtyre punimeve të cilat i kemi bërë këtu, do të besoj që tregojnë që edhe dëshmojnë edhe njëherë që Federata e Basketbollit vazhdon të jetë e involvuar apo e përfshirë me tërë qenien e vet për ta zhvilluar basketbollin tek të rinjt. Ndërsa kryetari i shoqatës së trajnerëve të basketbollit të Kosovës, Tridros Sefaja, tha për Kosova Press se kjo klinik mundëson që të gjithë trajnerët të mësojnë ushtrimet më bashkëkohore dhe me metodat më bashkëkohore se si të përgatisin fëmijët e tyre. Është një event shumë i rëndësishëm, në cilin këto trajnerat që punojnë me gjeneratën U14 kanë mundësinë me mësu ushtrimet më bashkëkohore, metodat më bashkëkohore, se qysh me i përgatitë fëmijët në mënyrë sa më shkurt, sa më shpejt me instalu pra ushtrimet e reja, me mësu gjithë ato që kanë nevojë në atë moshë specifik. Përgjegjësia e federatave kombëtare në Evropë, Radmila Turner, theksoi se mesazhi kryesor i kësaj klinike ishte shkëmbimi i përvojave ndërmjet trajnerëve nga vende të ndryshme të Evropës në Kosovë. The main message is about sharing, so the focus here is of the players which are very critical age, between 12 and 14, which is when a lot of the players decide should I commit to basketball or other sports or should I quit. Në fund, sekretaria e përgjithshme e FBK-s Elvira Dushku theksoi se përmes organizimit të eventeve për grup moshat e reja, federata po përgatitet për qëllimin madhor, sjelljen e një turneu të madh ndërkombëtar në Kosovë në të ardhmen e afërt. Që është e rëndësishme përveç gjitha këto organizime që jemi duke bërë të gjeneratave të reja, është ideja që me fitu eksperiencë dhe me arrit qëllimin kryesor që është organizimi një grupi, qoftë meshkuj, qoftë të femra.